Mos miratimi statusi dominatori detyroi ish punonjësit e minierave në Korçë të dalin në protestë. Djetra ish minator të Juglindjes kërkuan të drejtat për të cilët thonë se u morën prej vitesh. Ata akuzojnë qeverinë se nuk e kanë mbajtur fjalën. Ne kërkojmë statusin e minatorit që po vete 27 vjetë që na e kanë mohuar, edhe neve po marim një pension që e sharak 124.000 lekë. Ne kërkojmë pensionin që na takon dhe jo të pension që marim sot, një pension që e sharak. Shpenzimet e minatorit janë drita dhe ujë, dhe në 60.000. Na grinë. Edhe ilaçet 60.000. Ku ha ky njeri? Ku rrok ky njeri? Na është statusi minatorit që në vitin 1991 nga qeveria e Berishës. Na është premtuar statusi minatorit që në kryeministër me Majko me të tjerë deri më sot dhe nuk na është dhënë. Prandaj ne protestojmë sot në mënyrë paqësore, dhe kërkojmë nga qeveria të na jap statusin minatorit, sepse neve në takon. Protestuesi thanë se për këtë çështje janë drejtuar me peticion parlamentit dhe qeverisë. Në Juglindje kanë funksionuar disa miniera.